Po. Na dha një farë shpresë për të gjithë trupët, po. Po. Për momentin ishin ndaluar, po do rifillojmë prapë së shpeti, thaj, do më lakë me të gjithë drejtuesit dhe policisë. Me fjalë na dha një farë shpresë për trupat. Interesojnë vetëm trupat. Fillojmë së shpeti, thaj. Jemi në nuk i jemi në vazhdimsi, po do fillojmë. Nuk më dhan shumë shpjegime, po vazhdojmë hetimet gjithsesi. Ne kemi lëndur policisë shtetit të paktën gjej trupat kaq. Do ndërprisnit protestën tani apo? Jo, tash për momentin tash do ndërprisim se u sqaruam me drejtues dhe policisë.